duke kërkuar në bibliotekën e fëmijëve, gjeta në fakt disa libra që unë i ruaj me shumë fanatizëm, nuk e di a shikohet kopertina. Peter Pani, kjo është po. Në fakt, është Peter Pani, por është një botim i vjetër. Ky është Peter Pani im. Nuk është Peter Pan i fëmijëve të mi. Edhe me shumë kënaqësi unë kam ruajtur disa nga librat që kam arritur të shpëtoj nga fëmijëria ime. Edhe ky është Peter Pani, një botim i vitit nga shtëpia Botuse në Infrash, që ka pasion atëre, i viteve 70, 80, dhe unë zgjodha të lexoj vetëm një fragment nga faqja e parë, të cilën zota mbaroi dot, dhe dini pse, sepse shoh që faqja ishte e grisur. Nuk e di, unë nuk e grisur kur kam qenë unë e vogël, ndoshta nuk e kujtoj dot. Por po të më lejoni, unë do lexoj fillimin, sepse besoj që personazhi Peter Panit është një personazh që sot na përfaqëson më shumë se kushdo tjetër. Ne jemi të gjithë Peter Pan sot. Jemi të gjithë nëpër shtëpia, duke zbuluar lodrat, po jo vetëm lodrat e feminisë, por ne të rriturit lodra është dhe guzhina, lodra është edhe pastrimi, lodrat janë edhe rroba që i kishim haruar në dollap, dhe të cilin mas njerë ko për të seleksionuar. Lodra, kemi kuptuar sa rrëmuj e kishim dollapin. Dhe na bëjnë të ndjehemi deri diku Peter Pan të gjithë dhe ne. Mirë, tani, në të gjithë në përshtëpia e ulim pak zërin ose i lëm diskutimet në këtë moment, ngrem zërin e televizorit, dëgjojmë këtë moment nga leximi i Mirela Kumbaros. Piteri shfaqet. Të gjithë fëmijët rriten, përveç njërit. Herët avonë, ata e kuptojnë se do të rriten. Edhe Wendy e kishë kuptuar. E ja se si. Njëherë, kur ishte 2 vjeç, ajo po luante në kopësht. Kur ja këputi një lule dhe me të në dorë vrapovi te e ama. Ma merë mëndja sa atë qasë do të ketë qenë shumë e lezeqme, sepse zonja Darling buri dorën në gjokë sa fër zemërës dhe thiri, ah, si kur të mbetesh e kështu për gjithmonë. Ato nuk fulën më shumë se kaqë për këtë qështje. Por Wendy e mori vesh se tani e tutje duhej të rritej. Të gjithë fëmijët e kuptojnë këtë gjë kur mbushin 2 vjeç. Mosha 2 vjeç është fillimi i mbarimit. Kuptohet, ata banonin në numërin 14 dhe para se të lindte Wendy, kryetare ishte Emma. Ajo ishte një zonjë bukur me një mendje romantike dhe me një gojë të lezetshme, nuk lindte njëri pa qecëndisur. Mendja e saj romantike u ngjante aty te kutiçkave që vinë nga vendet magjepsëse të lindjes. Sa do kuti të zbulosh, prap mbetet edhe një akoma, sepse ato janë të futura njëra brenda tjetrës. Kurse mbi atë gojën e saj të ëmbël e tërë qesëndi, ishte një e puthur, që Wendy nuk arrinte ta merrte asnjëherë, megjithëse e dinte fare mirë se aty ishte, dhe kushdo mund ta dallonte aty në cepin e djathtë. Ja se si kishte fituar zemrën e saj, zoti Darling. Të gjithë gentlemanët që kishin qenë çuna në kohën kur ajo ishte bajs, kishin zbuluar një herë se kishin rënë në dashuri me ta dhe ishin sulur me vrap në shtëpi të saj. Unë ndërpres të leximin se faqja është grisur, edhe nuk mundem. Dhe ta, mund ta vijoj në përshtëpit e tyre o me këtë botim, qofse dikush e ka ruajtur ose e ka rigjetur në për këto libra që shiten për shumbull tani në rrug, ose me versionin e ri të Peter Panit.